Që nga fillimi i grumbullimit të nënshkrimeve për peticion përmes të cilit do të kërkohet ligji për ish ushtarët të UÇK-s dhe deri një dit para përfundimit të këtij peticioni, numri i personave që kanë dhënë nënshkrimin e tyre në Gostivar ka arritur në mbi 20.000. Përfaqësuesi autorizuar i peticionit Besim Hoda njoftoi se nga dita e sotme peticioni mund të nënshkruhet edhe në qytetin e Kërçovës dhe të Shkupit ku vërejtën disa pengesa të karakterit teknik. Sa i përket rjedhjes së procesit, procesi ka rjedhur normalisht, ne sot fillojmë edhe në Kërçov me tendën, do të zgjasat atje 3-4 ditë, do të shohim se për shkak të kërkesës të jashtëzakonshme të madhe nga qytetarët e Kërçovës, të cilët shumë shpesh na kanë kontaktuar qoftë nëpërmjet internetit, qoftë nëpërmjet telefonit privat, sepse kjo iniciativë nuk është thirrur në Kërçov, mirëpo duke ditur seriozitetin e kësaj iniciative, ne absolutisht gjithmonë kemi kontrolluar dhe jemi tentuar që kjo iniciativë mos bëj përçarje, po thjesht të bëj bashkim ashtu siç ishte lufta diminishte, ashtu siç ishte qëllimi për cilën ran dëshmorët dhe për cilën u bë gjithaj ai veprim në vitin 2001. Organizatorët e peticionit kanë theksuar se janë të kënaqur me masovitetin e përkrajjes së vazhdueshme që ka ardhur edhe nga qytetarët, gjegjësisht nga qytetarët femra, ndërsa kanë apeluar për përkrahje edhe nga personalitete tjera publike dhe të zgjedhurit e popullit. Seriozisht dhe që na gëzon jashtëzakonisht shumë fakti, është që në Tetov dhe Gostivar, dhe veçanërisht në Tetov, 60% të nënshkruesve të peticionit publik thot në tenda janë të gjinisë femrore, cilët janë dalë vullnetarisht për të nënshkruar, që dëshmon që definitivisht femra shqiptare, konkretisht nëna shqiptare, dhe trejet shqiptare kanë kuptuar dhe ata janë kyçur seriozisht iniciativës për zgjedhjen e statusit dhe ata po e ndjejnë shpirtërisht që e ardhmja e vëllezërve tyre, fëmijëve tyre, po edhe tyre, nuk është e sigurt dhe kjo na gëzon jashtëzakonisht shumë. Peticioni drejtuar NATO-s është në cilësinë e garantit të marrëveshjes së 2001-shit dhe Bashkimit Evropian, me të cilin u dha fund konfliktit në Maqedoni. Ky aksion ndërmirret në funksion të sensibilizimit të kësaj organizate me faktin e mosrregullimit të statusit të ish ushtarëve të UÇK-s, familjarëve të të rënve dhe invalidëve të luftës së 2001-shit, pavarësisht angazhimeve që Maqedonia ka marrë me marrëveshjen e Ohrit. Ky peticion mbështetet nga njësor organizatash në Maqedoni dhe diasporë.